Martohesh me mua, i ke thënë a do të vuash me mua. Po, ke gabim. Po, mirë e ka, këtu jam drejt. E ke gabim. Da do vuajmë bashkë gjithë jetën. A do po, vuajmë? gjyri. Ja thash edhe në anglisht. Ja thash edhe në anglisht. A do të vuash Ja thash me edhe mua? në anglisht. Me një si mua. A do ti të vuash me mua gjithë jetën? Dëshpërime, dëshpërime. Unë thash që të thoje, ta pas ke bëj shkesë madhe, pas ke propozu nuse, si çdo, si çdo Gjy u burrë ule këtë para meje, edhe në Si gjy. çdo, do të ulem Bluzën prap. ma ka heq, A do vetëm të ulem prap? pantollat pres me me heq. A do të ulem Se prap? bluzën ma ka heq të më A do kërcy, të ulem tash prap? në gjy. Tu ty pantollat. Për çfarë diol? Po veç prom, Për çfarë jeni të ma kënaqur. ngel? Jeni kënaqur të Vetëm këtij ajo. bashkë? Për çfarë diol? Jeni kënaqur të këtij bashkë? Me po? këtë jo. Se herën e fundit që ka marrë me cigare. Me nusën e tina, po qaje, po qaje si klishe. Po qaje si Ish, klishe herën e fundit. ish, Mu çove ish, në se këmbë. Pse ish? Mu çove në këmbë, mu klish i Big Bossi. vogël. Po klish i vogël. E ka Big Bossi. Po klish i vogël. Dhe kja kur Hiqi vetë pantallonat. Shife gjuhën. Gjuhën Hiqi e trupit. pantallonat. Shife gjuhën e trupit. Hiqi kur vin. pantallonat, doj me jeq, hiqi. Shife ua. Hare hiqi. Njeriu kur bën Ore, je burra se burra. Ky merr serioz, shife. A je burra se burr. Këto shaka me mu, këto shaka të flliqta. Mundini jashtë nga kjo gjë. Këto shaka të flliqta bëj me ato që mësu. Këto shaka të flliqta bëj me ato që mësu. Foto brenda. E pra, me ato që mësu bëj këto shaka të flliqta. Ajde. Jo me mu. Shpejt brenda. Mos fal pastaj. Ato shaka të flliqta bëj me shokët e tuaj. S'jam shoku jam. Jepi. Ty me të mbyll gojën edhe tani, Jove. aq ma. Imagjino. Këto shaka të flliqta, se di çfarë të bëj ping pong kam jezin darkës. Por Stenalde Po, mund po, pëlqen. këtu duhet të rrim. Po. Stenalde mund pëlqen se ka filluar tu arktu njerëz me futboll. Çdo javë du më hangër bërë, çdo javë. Jo çdo ditë, çdo javë më kërkon trupi, si ka më thonë. Mirë, pra çka ka? Hare hiqi. Hiqi pra. Hare hiqi. Problem mendor kur një person nuk di Ore me hiqi, diferencu çofe ku je mësu? Ku je mësu që heq pantallonat burrave E ti? prek në seriozitet, do me thënë ky Ku je njeri mësu? ka shumë pasiguri në vetvete. Ore ku je mësu Unë e ti kam që e heq verifikuar pantallonat këtë para gjë. burrave? Ç'a bën?